Sot në qytetin e Ferizajt ka rifilluar procesi i vaksinimit për personat mbi moshën 65 vjeçare me vaksinën Pfizer. Udhëheqësja e shërbimit të vaksinimit drita Nazif Emini tha se procesi është duke shkuar mirë, janë ftuar të gjithë ata qytetarë të cilët janë regjistruar paraprakisht në websajtin online. Ne tani kemi rifilluar vaksinimin e pacientëve të cilët janë të planifikuar në bazë të planit shtetëror të vaksinimit anti-COVID-19 dhe të cilët e paraprakisht janë të regjistruar në platformën e Kosova. Ne kemi ndruar një ambient tjetër i cili do tjetë më i përshtatshëm për kushtet dhe hapsiren e cila është e kërkuar edhe nga Ministria e Shëndetësisë dhe e cila i përmbush të gjitha kushtet që do tjetë e përshtatshme edhe për numrin e pacientëve të cilët do të caktohen edhe për kohën gjatë pritjes së terminëve çdo herë duke ju referuar edhe kushteve dhe të rekomandimeve të Ministrisë së Shëndetësisë për të ruajtur distancën mes grupeve të cilët do të vinë të vaksinuhen. Në bazë të planit shtetëror të vaksinimit anti-COVID dhe në bazë të informacioneve që i kemi çdo ditë nga Ministria e Shëndetësisë, pacientët të cilët janë të regjistruar në platformën e Kosova do të kontaktohen në bazë të numrit të telefonave të cilat i kanë dërguar dhe ata do të caktohen me termine të caktuara që të mos jetë një grumbull i pacientëve, por edhe do të jetë një pritje me një distancë dhe një komoditet për pacientët, por edhe ashtu të përcillet edhe më mirë gjendja shëndetësore pas marrjes së vaksinës, e cila është një rregull si çdo kund që pas çdo marrjes së vaksinës duhet të qëndrohet 15 minuta. Ndërsa qytetarët mbi moshën 65 vjeçare që u vaksinuan sot u shprehen se po ndihen mjaft mirë pas këtij vaksinimi dhe gjithçka ka shkuar mbar. Sipas tyre, janë ftuar nga qendra e vaksinimit pas regjistrimit online. Sot kalu mirë, kena apliku online, na pres nuk din po fëmija djolit. Por na kanë thirë një o përpora, kena shku s'kish pas, e na këthi. Kurse sot na therën, erdhëm, sot shqyqyr kretëm mirë. Njerë për njerë mirë që ka ndodhë më sa nëjë se di. Ka shku shumë mirë shkoj, e ma dhanë mirë. Problem s'këna po, se di, kështu në kanë thirë, diodi ka qua tje në Prishtinë, në kanë thirë, që të rëzantë, mirë. Po në kukra di shka spije, di që me thonë, kështu, mirë të i që të artë mirë. Procesi i vaksinimit është pritur që të filloj dje, por për shkak të mos furnizimit nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, vaksinimi ka filluar sot dhe do të vazhdoj edhe ditët në vijim.